Mirëmëngjes të nderuar teleshikues, sot do të flasim për atë që tashmë është e qartë edhe në sytë e publikut se kemi të bëjmë me një krizë të fortë për sa i përket gjykatës kushtetuese. Të gjitha veprimet që ka ndërmarrë tashmë presidenti i Republikës, po nga ana tjetër dhe antarja e gjykatës kushtetuese Arta Vorpsi, e cila ka bërë betimin ose ka shkuar tek noteri për të vulosur pikërisht antarësimin e saj në këtë gjykatë. Kemi të bëjmë me një ngërç të fortë apo një krizë të fortë juridike apo kemi të bëjmë me një përplasje sërish mes presidentit dhe majorancës apo thënë më qartë mes Metës dhe Ramës që me sa duket kësaj radhe po përplasen apo janë në ngërç apo në krizë të fortë për sa i përket gjykatës kushtetuese. Juristët vijojnë të jenë të ndarë ndërsa sot ka patur zhvillime të reja, me zhvillime i fundit ka të bëjë me njoftimin që kanë nxjerr presidenca e cila ka theksuar se në orën 19 deri në orën 20 do të bëj betimin e tre antarëve të reja të gjykatës kushtetuese, dy të zgjedhura nga kuvendi, ndërsa një të zgjedhur nga vetë kreu i shtetit. Për zonjën Arta Vorpsi nuk ka betim nga presidenti, presidenti nuk e njeh atë si antare të gjykatës kushtetuese. Çfarë do të ndodhë nuk dihet, por politikisht majoranca do të reagojë nesër nëpërmjet një rezolute dhe ku do të mbajë qëndrimin e saj të fortë në parlament në lidhje me këtë krizë të rëndë që ka kapur gjykatën kushtetuese. Në fakt ngërçet mes majorancës dhe presidentit duhet të zgjidhë në mënyrë logjike gjykata kushtetuese, por për ironi të fatit është vetë gjykata kushtetuese në Shqipëri që është në një ngërç dhe nuk po formohet dot. Për gjitha këto zhvillime, unë kam të ftuar zotin Petër Koçi, politikanin mirënjohur, por edhe njohës mjaft i mirë i raporteve mes majorancës dhe zotit Meta. Mirëmbrëma, mirëserdhe zoti Koçi. Mirëserdhe. Bra një hyrje pak të gjatë, por për publikun do doja që të ndiqnim në një kronik fillimisht të përgatitur nga gazetara Klesiana Omeri rreth betimit ose nëse e quajmë të tillë, aktit ligjor juridik që ka ndërmarrë sot Arta Vorpsi, antare e gjykatës kushtetuese, të paktën nga ajo çfarë ka thënë kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi pak ditë më parë në seancë plenare. Arta Vorpsi është antare e gjykatës kushtetuese. Por si është betuar ajo sot, përderisa presidenti nuk e fton në presidencë për të betuar? Ndjekim kronikën. Vorpsi është betuar në një formë të pazakontë si antare e gjykatës kushtetuese, për para noteres Miranda Xhemalçe. Ajo ndodhet sot brenda kësaj gjykate, por mbetet i paqartë pozicioni, si këshilltare apo si antarja më e re e gjykatës kushtetuese. Ndonë se ligje e përcakton qartë që gjyqtari i gjykatës kushtetuese fillon detyrën pasi bën betimin para presidentit. Arta Vorpsi zgjodhi pikërisht këtë noteri të Miranda Xhemalçe për të bërë betimin si antare e kësaj gjykate. Ky dokument që vërteton betimin e Arta Vorpsit para noteres i është dërguar tre institucioneve, kuvendit, KED-s dhe sipas kësaj fature postare të siguruar nga Report Televizion, edhe presidentit Ilir Meta, pavarësisht se nuk është ende e qartë se çfarë vlere juridike mund të ketë një akt i tillë. Menjëherë pas betimit në noteri, Arta Vorpsi u paraqit në gjykatën kushtetuese. Report Televizion u interesua për të marrë një sqarim nga Vorpsi, por kjo e fundit nuk pranoi. Vetëm pak orë pas publikimit të betimit të pazakontë të bërë nga Arta Vorpsi si antare e gjykatës kushtetuese, noteria Miranda Xhemalçi ka reaguar për Report Televizion, ku deklaroi se përpara zyrës së saj notariale është bërë vetëm notarizimi i deklaratës së zonjës Vorpsi dhe jo deklaratat e saj të betimit. Ndërkohë, pas këtij betimi reagoi dhe majoranca. Ulsi Manja, kryetari i Komisionit të Ligjeve, i pyetur nga Report Televizion, tas Arta Vorpsi është eksperte për çështjen e ligjeve, duke lënë të kuptohet se nuk ka asnjë veprim gabim nga ana e saj. Koment për faktin që Arta Vorpsi u betua tek noteri, ndonë se ligje e thot qartë që duhet të betohet para presidentit? Zonja Vorpsi është eksperte e çështjeve kushtetuese dhe e din shumë mirë se si duhet vepruar në rastin konkret. Ligje e thot që duhet të betohet para presidentit? Presidenti Ilir Meta futi dje në ngërnë zhngritjen e gjykatës kushtetuese duke dekretuar Marsita Xhaferllarin si antare e gjykatës në vendin që ishte zënë nga Arta Vorpsi para përfundimit të afatit 30 ditor të presidentit Ilir Meta për të shprehur mbi listën e propozuar nga KED. Për këtë arsye ditën e nesër me kuvendin e Shqipërisë pritet të zhvillojë një seancë të jashtëzakonshme në orën 10 të paradites lidhur me vendimin e presidentit Meta për dekretimin e Marsita Xhaferllarit. Rikthehemi me zotin Koçi. Zoti Koçi, si do ta cilësonit këtë çfarë po ndodh? Krizë juridike apo politike? Kjo është një tentativë për një krizë juridike, natyrisht që është motivuar politikisht, por edhe për shkak interesash personale, sepse zoti Meta, presidenti i Republikës, është në konflikt pastër interesi
në procesin e formimit gjykatës kushtetuese. Pse? Meqense është nën hetim nga parlamenti dhe në përfundim të hetimit parlamentar, nëse parlamenti do të vendosë që Zoti Meta të shkarkohet, atëre kjo do të shkojë gjykatës kushtetuese për të pozicionuar, nëse shkelja është pra ju po thoni, kushtetuese dhe e rënda për... Meta po zgjedh antar të cilët nëse do të gjykojnë vetë. Që gjatë i duhet... Kjo është konflikt interesi që ju përpërmëndi? Të zgjedh ushtar personal në gjykatën kushtetuese që të mbrojnë interesat e ti personale. Sigurisht që ka një diskutim lidhur me mënyrën se si ka vepruar Arta Vorpsi për të realizuar noterizimin e betimit të saj pa? Në zbatim të nenit kushtetus që pa? Kërkon që ajo të betohet pas zgjedhjes si antara gjykatës kushtetuese. Por nëse për këtë rast ka një diskutim dhe këtu duhet të, si më thonë, të përcaktohemi nëse kjo është një prerogativ, po themi, e qartë kushtetuese, e para dhe e dyta, që vlerë ka një akt notarial në përgjithësi në Shqipëri. Pra, a ka vlerë ky akt përballë noterit për institucionet e tjera, apo jo? Kjo është një gjë që duhet ta përcaktojnë juristët, nuk është, po themi, profesioni i mirë fill. Pavarësisht nga përvoja politike që na ka bërë të përballemi me situata ndërlikuara juridike. Por ajo që është e qartë, pra nëse për këtë ka një diskutim dhe pa, ka një debat, nëse duhet betohet ekspertës, ose a vlen ai dokument që ka marrë në notarë? A vlen ai, sepse ajo duhet të betohet te presidenti. Por kur presidenti të mbyll derën, atëre është zgjedhur kjo mënyrë me sa duket, duke presupozuar që ka një vlerë juridike. Po. Kështu që pavarësisht se ne për ironi mund të themi që me që ky zëdhënës i presidentës ta mund ishte betuar dhe tek një parukeri. Parukerje, po? Atëre ironikisht, dikush mund thoshe mos vall, do kishte vlerë po të betohet e Gjiri Lalzit. Këto janë batuta që nuk vlenë për asgjë. Diskutimi është që po duhet të bëhet betimi tek presidenti, por kur presidenti të mbyll derën, a vlen një formulë betimi e noterizuar tek noteri, apo jo? Da. Kjo është diskutim. Por ajo që s'ka diskutim, besoj, është që presidenti në rastin e emërimit të zonjës Gjaferllari ka shkelur kushtetutën haptazi. Pse? E para sepse ka kapërzyer afatin kushtetues, 30 ditor, që kushtetuta e ka të qartë, dhe ai nuk ka të drejtë ose mundohet të hedhë tym në opinionin publik kur thotë që për presidentin nuk ka afate ligjore, kushtetuese, në fakt ka. Dhe e dyta, ai nuk ka zgjedhur nga lista e propozuar prej KD-s mes tre të parëve, por ka zgjedhur të katërti. Po. Dhe nuk i jep kush atij të drejtën që të bëjë gjykime që pse ajo s'duhet të ishte e katërta, apo mund të ishte edhe e para për tani, zoti Koçi, për... Kështu që kjo, për mua, këto janë shkelje bile të rënda të kushtetut. Sidomos fakti që e ka përzgjedhur të katërtën, është një shkelje shumë e rënda kushtetut, në gjykimin ti. E qartë. Kjo, me gjitha të, se sa e rënd është shkelja, për, unë e përmënda në fillim të bisedës, për ironit fatit, duhet ta gjykoj gjykata kushtetuese, se ajo merë në, le themi, në lup, veprimin e presidentit. Vendim. Problemi është që ne nuk po e krijojmë dot. Jo, por ne nuk po e krijojmë dot të gjykatë kushtetuese. Dhe të kthehemi momentit parë që ju tha. Ky është qëllimi i parë i presidentit të Republikës, sepse ai ka dy, se në fakt ne që parë kur folëm thamë që ka interesin që të ketë ushtarët e vet në gjykatën kushtetuese për të mbrojtur. Por në fakt po ta shikosh në tërësi, qëllimi i parë i presidentit është që të krijohet ky kaosi që gjykata kushtetuese të mos formohet. Po. Shumë pretendimi ti që të respektohet radha në plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese, da, është në fakt formula për ta bllokuar formimin e gjykatës kushtetuese, sepse ai thotë që e ka të parin presidentit, të dytin kuvendi, dhe pastaj e ka gjykata e lartë, e cila nuk ekziston. Nuk ekziston. Pra, në qoftë se ti do veproje sipas kësaj
formule, po. I bie që do bëj propozimi përzgjedhje e parë nga presidenti, përzgjedhje e dytë nga kuvendi dhe pasaj stop. Po. Dhe pasaj prit do marrë të mbi barë. Në fakt, plotësimi i vakancave është në rastin kur gjykata fillon të, basi është formuar, fillon të kryoj vakanca. Pra, që i kryon vakancat me ra. Po. Pra, i mbaron dikujt mandati, atëre si pas formulës, nëse ai ka qenë i zgjedhur nga presidenti, është detyruar që pra renditja të jetë si pas këtyre tre institucioneve, në mënyrë që të ruhet balanca në përbërjen e gjykatës kushtetuese dhe pasi ajo është formuar. Po. Në momentin që flasim, vakancat janë të gjitha të krijuara, nuk është se kemi një renditje krijimi vakancash. Po. Janë 8 vende bosh në gjykatën kushtetuese, që nga sot do paksohen si vende bosh. Në qartë. Kështu që dhe prandaj KED i ka çuar presidentit që të plotësoj 2 vende kuvendit po ashtu 2 vende e kështu me radhë. Sepse nuk kemi një vakancë që është krijuar. Ai po thon nëse do kishim ecur me këtë rregull, pse kuvendi duhet votonte 2, duhet votonte vetëm 1. Po, pra, edhe pastaj të rrinte se të priste nëse do krijoj gjykata e lartë. Do krijoj gjykata e lartë dhe nëse ajo do plotësonte detyrimin kushtetues. Zoti Koçi, ne aktualisht jemi në një situatë të tillë që të paktën opinioni publik nuk e di çfarë do ndodh. Për presidentin, gjykata aktuale e kushtetuese ka 5 antar, edhe për, le themi, majorancën ka 5 antar. Problemi është që një antar pretendon presidentin e Republikës, një pretendon në majoranca. Nëse do mblidhet kjo seanca plenare e jashtëzakonshme, do dalmi rezolut. Çfarë qëndrimi është? Qëndrimi më tepër politik i majorancës apo jo? Tani, Republika e Shqipërisë është Republikë parlamentare. Po. Pra parlamenti prevalon mbi organet e tjera, po themi, të shtetit. Këtu është një çështje shtetërore. Po, dhe presidencën. Pra dhe presidenti është një organ kushtetues shtetëror, por po. Që është produkt politik, ashtu siç është edhe parlamenti. Dhe në fund fundit presidenti i Republikës është zgjedhur nga parlamenti. Pra është fuqia parlamentare që e ka çuar në atë karikë pushteti dhe me kompetencat e veta. Kështu që nëse marrim këtë pra dhe kur ka një diskutim mbi po themi përmbajtjen kushtetuese të akteve përkatëse, është parlamenti ai që prevalon. Por se si do të jetë ecuria më tej, kjo është pak e paqartë. Në rastin e një vendi po në gjykatën kushtetuese që i takonte presidentit, por meqense ai nuk u shpreh brenda 30 ditëve, atëherë i mbetej që të përcaktoj automatikisht po nga renditja e bërë prej KED-s. Pra, kështu që vendi i parë automatikisht ishte. Megjithatë, zoti Koçi, ju si e shikoni këtë përplasje të re? Është një përplasje sërish mes Ramës dhe Metës kjo që po ndodh sot? Jo, kjo mund të quhet rastësisht një përplasje mes kryeministrit dhe Metës, por është një, unë mendoj se është një përplasje që ka lidhje me ndërgjegjen shtetërore. Çdo thot. Me përpjekjet e politikës për të kapur procese dhe pushtete shtetërore. Kështu që unë atë thash që është në fillim, që ose deklarova që është në fillim, që presidenti i Republikës është në konflikt interesi. Është në interesin e tij që gjykata kushtetuese të paktën të mos funksionojë dhe shumëta të ketë në përbërje disa njerëz të cilët janë ushtar besnik të tij. Kjo logjik mund të vlejë edhe për majorancën, është në interesin e majorancës, përderisa do ta çojë çështjen gjykatë kushtetuese që të zgjedh njerëzit e vet që të shkarkojnë nesër Ilir Metën. Megjithatë, interesi i majorancës është një po themi një interes që nuk përmban ndonjë çështje personale, po themi. Po. Besoj se është një çështje e një gjykimi politik lidhur me ngjarjet e zgjedhjeve të 30 qershorit.
ku roli i Presidentit të Republikës në gjykimin e majorancës ka qenë antikushtetues me shkelje të rënda kushtetuese. Pra, mendoj se konflikti personal i interesit është më flagrant kur diskutojmë mbi këtë proces. Se është drejt, ju jeni një, po themi, opinionist dhe gazetar dhe mundoni që nga një pozite pavarur të hidhni pikpyetje mbi rolin e gjitha palëve. Por është tjetër gjë kur ti ke hall koke, siç është rasti i Presidentit të Republikës që ka hallin e karrikës vet dhe ky njerëz që të paktën disa herë kishte deklaruar që ishte i gatshëm të jepte edhe dorëheqjen për hir të vendit të Kudiun. Dje përbetohet që do rrinte në prezidencë deri sekondën e fundit të mandatit përcaktuar sipas afatit kushtetues me llogari që nga momenti i zgjedhjes. Zoti Koçi, dua t'ju bëj një pyetje duke referuar, le themi, bagazhit tuaj politik, njohjeve që keni me protagonistët e kohës. Bashkë kemi qenë, mos gaboj, në maj të 2017-ës në këtë studio, kur është zgjedhur presidenti i Republikës. Po, në momentin që zgjedhur. Dhe shumë socialist atëherë mendonin që kur ja, i kam pyetur edhe në studio, por edhe për te studios, që kjo ishte zgjedhja dur, duke nënkuptuar se nuk ka që nga bën Ilir Meta në presidencë. Mendonin që ka qenë një zgjedhje që nuk e ka menduar mirë majoranca për ta bërë Ilir Meta president? Besoj se zgjedhja president Republikës është dhe pasoj një marveshje politike. Po? Që unë pa patur informacion të detajuar, besoj se ka nisur qysh nga momenti që është bërë marveshja për zgjedhjet e 13-ës. Ta. Besoj unë që duhet këtë qënë pjesë e marveshjes dhe zgjedhje e një presidenti nga radhë e lësis dhe ndofta dhe vetë emri i Lirmez, sepse është absurde që, për shembull, Zoti Meta për para se të bëj procesi i zgjedhjet presidentit, deklaroj që unë jam tha që të jetë president tha Recep Mejdani, Arta Dade dhe Pascal Milo. Ta. Dhe pastaj u zgjodh vetë. Jo, po, ishte një gjë që të shkon. E famshme ishte dhe deklarata e Gramoz Ruçit që në një farë mënyrë ishte një lloj presioni. Iliri tha, o bëu sot, o do marri masa tjera. Duke si kur majoranca socialiste me zorë do të ta bënde Ilir Meta president. Unë besoj se prapë dhe kjo ka lidhje me një marveshje të mundshme politike pra mes PS-s dhe LSI-s dhe në rrasin konkret me Zotit Rama dhe Zotit Meta. Kështu që ai është produkt, besoj, asaj marveshje dhe natyrisht duke patur parasysh përvojën politike të Zotit Meta, ishte një zgjedhje, po themi, brënda standarteve që kërkon një detyre e tillë. Është tjetër gjë pastaj besimi, mos besimi, preferencat politike të protagonistëve të ndryshëm të politikës. Edhe bashkë kur kemi folur brënda kësaj kuadrature gjykimi, jo nga, po themi, nga gjykimet personale, edhe nga përvojat personale të marrëdhënieve, sepse këtu gjërat gjithmonë ndryshojnë. Nuk gjem dot politikan që të kenë mbështetje 100% për shumë, asë në popull, asë brënda klasës politike. Po gjithmonë zgjedhjet në detyrat rëndësishme janë produkti një konjunkture të caktuar të politikës në atë moment që kërkohet zgjidhja apo zgjedhja. Kështu që edhe Meta është pikrisht produkti i kësaj konjunkture politike. Unë nuk besoj se ka patur në një iluzion që Meta, nëse do të ri predispozohej si një njeri destruktiv, s'do ta kishte këtë mundësi ta luante si president. Përkundra, si president i Republikës, pavarësisht se ne jemi Republikë Parlamentare, ka pushtete të rëndësishme në funksionimin e shtetit. Gjë që u pa për shumë kur ai nuk dekretoi zotin Cakaj si ministër të jashtë. Megjithse, s'ka asnjë argument kushtetues për ta refuzuar. Edhe për këto, një president republike është i detyruar të dekretojë çdo lloj kandidature, vetëm nëse, po themi, ai nuk ka mbushur moshën kushtetuese për të qenë
që e gjykon kushtetuta të aftë politikisht për të zgjedhur dhe për të zgjedhur, dhe nëse nuk është i aftë mendërisht, dhe e treta nëse është, po themi, një përfaqësues i një agjenture të huaj. Po. Këto mund ishin tre rastet që mundet që një president republike të refuzonte një kandidaturë. Pastaj të tjera, se sa intelektualisht i duket i përshtatshëm X-i apo Y-i, nuk ja ka lënë kush presidentit republikës. Ato janë zgjedhje politike dhe mban përgjegjësi ai që i propozon, mban përgjegjësi ajo majorancë nëse e propozon për ministër të jashtëm Cakën apo një tjetër. Ajo është përgjegjësia e asaj majorancës, sepse varësisht nga performanca e asaj qeverisje, do të përcaktohet dhe pëlqimi apo mos pëlqimi elektoral në zgjedhjet e radhës. Kështu që Zoti Koçiu, a bëra këtë pyetje sepse majorancat e majta në këto 28 vite janë përballë me dy, le të themi, president të djathtë, me zotin Mojsiu dhe zotin Ishani, por nuk kanë pasur këtë përplasje kaq të forta që kanë çuar siç kjo krizë që ne kemi sot. Pse kaq rënë me Ilir Meta që në fund fundit vjen nga e majta? Apo kemi bëjmë një... Se ka qërën Ilir Meta, jo me Ilir Meta. Se ka qërën për plasja, jo, nuk thash Ilir Meta, po thash pse ka qërën për plasja një... Jo, ju thatë me Ilir Meta. Po, për plasja me një majorancët majtë me një lider që vjen nga majta. Sikur për plasja është iniciative e majorancët. Mos është një për plasja Brenda Llojit, se zakonisht Brenda Llojit e majta ka pasu krizi ka ishtë mëdhaja. Jo, unë besoj se ka inicien tek konflikti interesit personal të zotit Meta. Pra ju po thoni që Meta i trëmbet shkarkimit nesër dhe prandaj po... Maturanca nuk ka qenë e paracaktuar që të gjende një mënyrë se si do shkarkonte Metën. Për çfarë duhet ta kishte? Pas një arsye apo jo. Po. Pra dhe nëse nisemi nga i gjykimi që thatë ju, që unë besoj është iluzion, që majoranca e donte Metën në presidencë, që të mos e kishte në përkëm, në po themi në parlament apo në qeverisje ose me ise më pasu bë pa lësi në qeverisje apo mos e pasur në ballafaqimin politik, atëre dhe ky do ishte një argument që s'ka patur në një pozicion të paracaktuar të majorancës kundër Metës. Për kundrazi, ndodhi ajo që ndodhi me zgjedhjet dhe me rolin destruktiv të LSI-s që zoti Meta ndërmori ato akte cilat ishin absurde, dhe të zhdekretor zgjedhjet herë e parë në ndodhte, pa asnjë, po themi, klauzol të re kushtetuese apo ligjore që të mund të justifikonte, sepse është bërë herë tjetër, por pasi partitë politike janë marrë vesh, kanë bërë një përkthim marrëveshjes në përmbajtje ligjore, pra zyrtare në parlament, dhe pastaj presidenti i Republikës, siç ka qenë rasti i zotit Mojsiu, ka bërë një dekret të ri zgjedhjesh. Kurse nuk qe ky rasti. Dhe ishte absurd ai argumenti që tha zoti Meta që kishte marrë një informacion nga Shish që do bëheshin ca rrëmuja. Po. Bile gjoja me Demek që do vinë edhe nga Kosova dhe kjo e bëri që të anullonte zgjedhjet. Zgjedhjet anullohen vetëm nëse ka gjendje të jashtëzakonshme. Zoti Koçiu. Kjo mund të ndodhte nëse do të kishte vërtet një rrezik real eminent dhe ndërkohë informacioni i mundshëm po të ishte, edhe në rastin konkret nëse ka qenë, nuk mund të ishte dhe nuk është dot ekskluziv për presidentin e Republikës sepse u shkon të gjithëve. Pra e merr dhe prokurori i përgjithshëm, e merr kryeministri, e merr ministri i rendit. Që thotë ju nuk keni patur. Nuk ka ministri i mbrojtjes nëse aspekti është i tillë që mund përfshi edhe. U fola atëherë që informacion kishte për mundësinë e trazirave. Ora, po, pra do të duhej që të gjithë këta të vepronin, të ulërinin, po themi në thonjza, të ngrinin shtabin e gjendjes së jashtëzakonshme. Po s'ka qenë kështu fare situata. Zoti Koçi, për sa i përket kësaj krize, kush do ta zgjidhë sipas jush, përderisa përplasja është e fortë mes majorancës dhe presidentit. Ndërkohë kemi një reagim ndërkombëtar që ka përshëndetur dy zonjat për sa i përket vendimit të parlamentit. Ndërkombëtarët kanë heshtur që nga momenti që presidenti
ka dekretuar zonjë Gjafer Lajë. Si si e gjykonit, a mund t'jena ta, le themi, tani kjo përshëndetje arbitre? Ka dy vlera për mua. Para ka vlerë politike, sepse të regon që komunitetin ndërkombëtar vazhdon të insistoj dhe është i jetur dhe mes i pret që të formohet gjykata kushtetuese. Dhe është në çdo sekond shumë e vëmendshme për çdo po themi veprim po dhe akt që ndodh në Republikën e Shqipërisë lidhur me këtë proces. Që është vetëm njëri nga elementët e asaj që i reformë në drejtësi në Republikën e Shqipërisë dhe që lidhet dhe me një nga po themi kushtet shumë normale që ka përcaktuar Bundestagu Gjerman lidhur me çështjen e hapjes së negociatave. Por ka dhe vlerë juridike. Sepse ky debat që bëhet pa dhe që pretendon Zoti Meta që duhet të ketë një rend në plotësimin e vakancave, që në fakt duke mos patur rend në krijimin e vakancave, nuk mund të ketë rend edhe në plotësimin e vakancave. Pa. Se nuk janë se kanë ardhur një nga një, janë të teta dhe duhen plotësuar në blok. Por përderisa këta ndërkombëtarët përshëndetën plotësimin me dy vende njëkohësisht të gjykatës kushtetuese nga kuvendi, atëri ka dhënë përgjigje dhe pretendimit të Zotit Meta, i cili dhe ai duhet bënte të njëjtën gjë. Duhet plotësonte njëkohësisht dy vende në gjykatën kushtetuese sipas listës që çonte KD-ja. Pra automatikisht kemi sepse komiteti ndërkombëtar nuk reagon vetëm politikisht, ka ekspertë e vet kushtetues të cilët pra sepse, ju po thoni që kishin ata gjykimin që kuvendi e ka tepruar me dy. Atëherë do bënin deklaratë shumë të thjeshtë. Do thoshin përshëndesim zgjedhjen e filanit ose filankës, pra të njërit të së parës, po themi. Pra ju po thoni ndërkombëtarët e kanë hedhur poshtë pretendimin e vetë. Praktikisht kanë përshëndetur plotësimin me dy vende njëherësh nga një organ. Pra që është kuvendi, që është i dyti në renditjen që përmend Zoti Meta. Që do të thotë që ata do të përshëndesin edhe presidentin në rastin se ai do ta plotësonte me dy vende njëherësh gjykatën kushtetuese në zonën e vet, po themi të influencës. Pra në një farë mënyrë i kanë dhënë një zgjidhje. Pra mua është një përgjigje dhe shumë interesante. Nuk e kisha kapur në këtë sens, por ka një lloj logjike që ju po thoni përderisa ndërkombëtarët le të themi kanë përshëndetur dy votimet e parlamentit, do të thotë që ata kanë pranuar le të themi plotësimin e gjykatës kushtetuese. Logjikën e KD-s. Logjikën e KD-s. KD-ja këtë logjikë. KD-ja thotë që përderisa vendet vakante janë të krijuara tashmë, pra nuk kemi në situatën që gjykata kushtetuese është e krijuar dhe fillon krijohet në një vakancë sipas mbarimit të afatit kushtetues. Dhe thotë u krijuaj një tani, hajta plotësojmë. Kush e ka radhën e ka presidenti. Po. U krijua vakanca dytë. Kush e ka radhën kuvendi? Nuk është kështu. Po kemi 8 vende njerëz. Atëherë formula është që sa vende ka presidenti i Republikës? Ka 3. Duhet i plotësoj. Sa ka kuvendi? Kaq, duhet i plotësoj. Besoni që sërish do të ndryshojnë ndërkombëtarët zoti Koçi edhe pas kësaj krize? Me siguri nuk mund të rinë indiferent. Edhe besoj unë, në këtë rast do të duaj përsëri një reagim nga një trup, po themi që ka edhe besueshmërinë e teknikës kushtetuese ose paktën edhe në opinionin publik. Le të shohim në vijim çfarë do të bëhet. Okej. Në fakt sapo ka ardhur dhe draft rezoluta për gjykatën kushtetuese, për cilën nesër do të kalohet në parlament Zoti Koçi, mbi nevojën e fillimit të funksionimit të gjykatës kushtetuese në Republikën e Shqipërisë, është në fakt shumë e gjatë, po unë po lexoj atë që është thelbi, kuvendi i Shqipërisë i bën thirrje gjykatës kushtetuese dhe gjitha organe publike të ngarkohen, që ngarkohen nga ligji me detyra në kuadër të funksionimit të gjykatës kushtetuese të zbatojnë me përgjegjshmëri dhe përgjegjësi detyrat e tyre dhe të mos zbatojnë dekretin ul të Presidentit të Republikës numër 11350 datë 13 nëntor 2011, është pikërisht dekreti që flet për emërimin e zonjës Gjafer Llari. Kuvendi i Shqipërisë i bën thirrje Presidentit të Republikës të ushtrojë detyrat e tij kushtetuese në lidhje me fillimin e detyrës së gjyqtarëve kushtetues zonjën Arta Vorpsi, zonjës Elsa Toska dhe zonjës Fiona Papajorgji. Kuvendi i Shqipërisë i bën thirrje gjykatës kushtetuese dhe organeve të tjera që në kuadër të frymës zhbllokuese të reformës në drejtësi
të zbatojnë me përgjegjësi detyrat pa krijuar asnjë pengesë për mundësimin e fillimit të detyrës së gjyqtarëve kushtetues zonjave Vorpsi, Toska dhe Papajorgji. Kuvendi i Shqipërisë gjithashtu i bën thirrje presidentit të Republikës të heqë dorë nga tentativat dhe aktet që bllokojnë zbatimin e reformës në drejtësi dhe funksionimin normal të organeve kushtetuese, ku një prej më të rëndësishme është dhe gjykata kushtetuese. Kuvendi i Shqipërisë gjithashtu në mënyrë të përsëritur i bën thirrje presidentit të Republikës të reflektojë duke kthyer institucionin presidenti në kufin të kompetencave të njohura nga kushtetuta dhe të mos ndërmarr asnjë veprim tjetër në shkelje flagrante të kushtetutës. Kuvendi i Shqipërisë i bën thirrje presidentit të Republikës të heqë dorë nga tentativat dhe aktet që bllokojnë zbatimin e reformës në drejtësi. Dhe në fund, Kuvendi i Shqipërisë në kuadër të frymës zhbllokuese të reformës në drejtësi angazhohet të rishikojë legjislacionin për të penguar krijimin e të ardhmen të situatave që bllokojnë në mënyrë abuzive funksionimin e organeve kushtetuese të vendit që në një farë mënyrë le të hapur dhe mundësinë për ndryshime kushtetuese në rast se do të kërkohet. Ky është reagimi që ka majorancë, një reagim politik nëpërmjet të rezolutës që do të miratojë nesër, zoti Koçi. Pra, mbetemi pak a shumë në përmbajtjen e bisedës që kemi bërë deri tani. Por, ajo që unë kuptova me një lezim të parë që kuvendi i drejtohet gjykatës kushtetuese, po cila është gjykata kushtetuese? Kjo është pyetja. Dhe ato mbledhet kjo si pas gjykimit të parlamentit, pra, nëse kjo projekt rezolut do aprovohet nesër, to? Janë ato emra që u lexuan. Dhe do mblidhet ajo gjykatë? Pra, nuk do tjetë Gjafer Larë. Nuk e di, kjo është çështje që... Po themi, do varet dhe nga gjykimi i vetë individve që janë protagonist tashmë të këtyre ngjarjeve zgjedhore, sepse janë zgjedhje dhe ose dhe ngjarjeve të emërimit. Ndërkohë është e logjikshme që kuvendi, unë e kisha menduar edhe më parë, po, mund të ndërmarr hapa për ndryshuar dhe ligjet. Po, është pika e fundit. Përfshirë edhe kushtetutën nëse do ketë përpjekje kokforta për të bllokuar funksionimin. Po, e theksohet në rezolutë që Kuvendi i Shqipërisë në kuadrin e frymës zhbllokuese të reformës drejtësi angazhohet të rishikojë legjislacionin për të penguar krijimin e të ardhmen të situatave të tilla. Pra, ndërhyrje sërish në kushtetutë në kuadrin e reformës drejtësi. Mund të bëhen këto? Mund të bëhet. Bëhet fjalë për të ndërhyrje shumë minore, po, vetëm për të saksuar në një gjë që lidhet me interpretueshmërinë e ndryshme të disa përcaktimeve të deritanishme të paketës kushtetuese që lidhet me reformën në drejtësi. Pra, ta zëm çështja e fateve bie fjala ose çështja e renditjes së plotësimit vakancave, pra çfarë mund ndodh nëse vakancat nuk vinë kështu njëra pas tjetrës, por janë të njëkohshme. Po. Pra cili mund të jetë rendi i plotësimit? Janë supozime të mia, nuk tani zoti Koçi do të duhej vërtet të ishte një ekspert kjo i kushtetutës në këtë rast. Kjo krize e hapur institucionale ose le të themi politike mes presidentit dhe majorancës, që tashmë është formalizuar nëpërmjet kësaj rezolute. Çfarë pasojë është lë për vendin? Pra ne do të vijojmë të kemi këtë klim politike dhe çuditërisht shohim që nuk është më tensione ose kriza politike mes majorancës dhe opozitës jashtë parlamentit, po është mes le të themi presidentit dhe majorancës. Edhe nga reagimet e sotme të opozitës kanë qenë reagime të vakta, nuk është se ka patur një lloj le të themi entuziazmi të madh nga opozita. Pse vëmendja është përqendruar tashmë mes majorancës dhe presidentit? Po, sepse opozita, po them PD-LSI, po, është jashtë parlamentit, ka ndërprer aktet e dhunshme ndaj institucioneve shtetit. Pra ka një situatë pak më të relaksuar dhe vëmendja është përqendruar tek reforma zgjedhore. Po. Si rruga më e logjikshme për të gjetur zgjidhje pretendimet e palve, si të mos të opozitës, lidhur me shkaqet e krizave që lidhen me legitimitetin e zgjedhjeve. Pra, sepse po të shikosh, gjithë justifikimi i akteve të dhunshme të opozitës ka qenë legitimiteti i institucioneve, sepse si pas tyre mungon legitimiteti i zgjedhor, pra i vetë parlamentit, prej cilit burojnë dhe pushtetet e tjera.
Kështu që prandaj kemi një krizë, po themi, më shumë është interpretimesh mes parlamentit dhe president të Republikës, i cili duhet të thonë që është në fakt një shembull i sjelljes opozitare në kryet të presidentës. Domethënë, unë besoj opozitari më aktiv i kësaj opozite gjithmonë ka qenë zoti Meta, sepse, e kam thonë verë tjetër, është më shumë i martuar me LSI-n se sa, po themi, me bashkëshorten e vetë. Pra, martesa politike është shumë e rëndësishme për ta. Jo, që... unë bëra këtë pyetje, sepse po vërej që të pak në deri tani nuk ka një reagim nga zoti Berisha, i cili nuk haron të reagoj për gjëra dhe më të vogla. Po me siguri do reagoj. Fakti që nuk ka reaguar për këtë përplasje të fortë mes presidentit dhe mazhorancës, çfarë tregon është? Me siguri do reagoj, zoti Basha ka qëtë puç institucional, kështu që nga zoti Berisha duhet prisin do një frazë edhe më të ngarkuar, kështu që duhet të kemi iluzionet, zoti Berisha e prodhon nga hiqi, dhe mëna i prodhon lajme të paqena, vetëm që të krijoj... Zoti Koçi, unë rëmuj kur ju pyeta se çfarë do ndodhë. Dhe hutim në opinionin publik. Ju parashikoni edhe atë më të keqen që çfarë do ishte, për shembull një vendimarrje supozojmë gjykatës kushtetuese në raport me presidentin, nga ana tjetër presidenti thotë që unë nuk iki nga ky pozicion deri në vitin 2022 duke e përmendur dhe me tone të forta. Rrezikon ky vend që të shkoj deri aty sa të mos respektohen vendimet e institucioneve të pavarura, për shembull gjykatës kushtetuese? Nuk e besoj deri këtu, pavarësisht po themi karakterit agresiv nga njerëzit e zotit Meta në mënyrën se si sillet. Nuk besoj se mund të shkoj deri aty. Kjo është një çështje që do të zgjidhet përpara se gjykata kushtetuese të ketë shansin për të gjykuar mbi natyrën e shkeljes së kushtetutës nga zoti Meta në rastin e zhdekretimit të zgjedhjeve të 30 qershorit dhe pasaj ridekretimit në një datë tjetër. Kështu që besoj deri atëherë kjo është një çështje që doja të zgjidhur, kështu që ai ishte detyruar si kryeshtetar të zbatoj vendimin e gjykatës kushtetuese. Kemi edhe një material tjetër që flet për reagimin e presidentit. Le ta ndjekim edhe këtë në mendimin e regjisë, sepse sot zoti Koçi dhe duhet ju pyet se çfarë ju prisni në orën 19 ku do jetë ceremonia e parë, pra për sa i përket betimit të tre zonjave që sipas presidentit do të marrin sot detyrën si anëtarë të gjykatës kushtetuese. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi. Pak minuta pasi u bë publik betimi i Arta Vorpsit tek zyra notariale Miranda Xhemalçe, ka ardhur dhe reagimi i presidentit Meta, i cili nëpërmjet zëdhënësit të tij, Teddy Blushi në Facebook, shprehet. Presidenti i Republikës Ilir Meta nuk ndalon askënd të betohet as tek notaria, as tek parukjeria. Presidenti Meta është betuar me dorë mbi kushtetutë dhe për të Shqipëria dhe shqiptarët janë të parët. Arta Vorpsi u betua ditën e njëjtë në një formë të pazakontë si anëtare gjykatës kushtetuese, duke qenë se Meta ka refuzuar që ajo të bëjë betimin në institucionin e presidentit. Vorpsi është betuar përpara noteres Miranda Xhemalçe. Ndërsa një ditë më parë presidenti Meta dekretoi si gjyqtare kushtetuese Marsida Xhaferllarin, e cila vjen në këtë post pasi më herët ka qenë gjyqtare në Fier dhe ish inspektore përgjithshme e KLD-s. Xhaferllari, e cila pritet të dekretohet në presidencë, nuk dihet nëse pas betimit do të paraqitet apo jo në detyrë si gjyqtare kushtetuese, pasi postin për të cilin më herët u betua Arta Vorpsi, e cila deri në këtë të njëjtë mbante postin e këshilltares ligjore të gjyqtarit kushtetues Gani Dizdari. Por Xhaferllari do të jetë e vetmja që do të betohet në presidencë këtë pasdite në orën 19 deri në orën 20. Pasi presidenca njofton se ka thirrur për të betuar edhe dy gjyqtarët e votuara nga parlamenti, Elsa Toska dhe Fiona Papajorgji. Tani, zoti Koçi, si e parashikoni mbrëmjen e sotme në presidencë? Do të shkojnë të treja zonjat për të marrë betimin? Po, sigurisht që dy anëtarët e zgjedhura nga kuvendi do të shkojnë të betojnë. Po. Besoj se do vej dhe, po themi, e zgjedhura privatisht nga zoti Meta.
Por mua është një zgjedhje private. Kjo quhet zgjedhje private, është zgjedhje private sepse nuk është kushtetuese. Është për te afateve kushtetuese dhe është zgjedhur e katërta, mund të zgjidhë edhe e pesta, e gjashta, nuk e di. Mund të ishte një listë që të çon deri te Gjiri Larzit se nuk më pëlqen kjo lloj gjuhe që do të vëzë dhënësi i presidentit. Unë besoj nuk është zgjedhja e tij fjalorit që ta. Që publikohet, duhet të jetë zgjedhje e Zotit Medha, se ai është zëdhënës, po themi, publik edhe shtetëror i Zotit Medha. Kështu që në fakt në reagim lejohet që të thuhet edhe një fjalë më shumë, që po themi mund të thuhet parukëri, që besoj parukëria, për mendimin tim, për shembull, është më e denjë se sa Gjiri Larzit, po të betohesh te Gjiri Larzit, në kuptimin politik të fjalës. Zoti Koçi, mes qenë se jemi drejt fundit, ju shikoni që përtej kësaj krize, le të themi politike mes majorancës dhe presidentit, të ketë një zgjidhje politike në raport mes majorancës dhe opozitës? Janë dy gjyra krejtë ndara apo bashkangjiten? Pra, ajo që ne po shkonim drejt një zgjidhje pasi 9Z flitet që palët janë duke draftuar draftet e tyre për reformën zgjedhore dhe mund të ketë një marrëveshje mes palëve. Kjo situatë e re e ndërlikon situatën apo është e shkëputur? Besoj është më shumë personale e Zotit Meta se sa një po themi një aksion i ndërmarrë nga gjithë opozita në lidhje me gjykatën kushtetuese, pavarësisht se po opozitës i vjen mirë që Zoti Meta është duke bërë diçka që shkon dhe në favorin e saj, sepse dihet që opozita ka pikpyetjet e veta, ka luftuar kundër reformës në drejtësi, e ka gjykuar si kapje të drejtësisë nga majoranca e tjerë e tjerë, dhe asnjëherë nuk ka qenë entuziaste, dhe ajo që bile e rëndon më shumë është fakti që opozita asnjëherë nuk ka bërë gjykimin e gjithë pranuar nga opinioni publik kombëtar dhe ndërkombëtar lidhur me gjendjen e sistemit të drejtësisë së trashëguar. Pra, nëse shumica e opinionit publik kombëtar, shumica e, po themi, gjykimit politik, të partive politike në Shqipëri, po dhe sidomos e ndërkombëtarëve, kanë pasur vlerësimin se ky është një sistem i drejtësisë i korruptuar, i korruptuar në nivel të të mërshme, në nivele shkatruse të shtetit, asnjëherë se kemi dëgjuar këtë nga opozita, që të thotë po është e drejtë që sistemi gjyqësor në Shqipëri ose drejtësia është e korruptuar dhe hajtën të... Po gjithmonë është kapur, jo po se kjo reforma është kështu, jo po është e filanit, është e fistëkut. Nuk është përfshirë haptazi në vlerësimin që ore, ky është një sistem i drejtësisë i korruptuar dhe unë si opozit, ose ne si opozit, nuk kemi lidhje me këtë lloj drejtësie dhe nuk kemi ne avokat dhe bodyguard të kësaj klase gjyqtarësh, prokurorësh etj. Por përkundrazi duam që të ndryshoj. Por kemi një skem tjetër të zbatimit të një reforme në drejtësi. Pra, nuk kanë qenë te vlerësimi së bashku me ndërkombëtar dhe me pjesën tjetër të politikës dhe opinionit publik. Asnjëherë. Gjithmonë kështu kanë bërë bodyguardin e drejtësisë së korruptuar. Që do të thotë, me që jemi te minuta e fundit, që do të thotë se reforma mes majorancës në vetvete, jo, për vetë për tek sa që panoramë që ju bët. Kthehemi te reforma zgjedhore, do të bëhet mes majorancës dhe opozitës sipas jush? Unë besoj se po. Unë besoj se po, sepse nëse opozita do të riangazhohej në mënyrë destruktive, do të ishte një autogol edhe më i rëndë i saj, duke patur parasysh çfarë ka bërë, sidomos vitin e fundit, veprime të cilat nuk kanë gjetur mbështetje tek askush. Zoti Koçi, ju falenderoj për këtë intervistë në 45 minuta. Faleminderit juve për ftesën. Të nderuar televizionistë, kemi ardhur në fund të bisedës me zotin Petro Koçi, ku kemi folur pikërisht për këtë krizë të re mes majorancës dhe presidentit, rezoluta
e parlamentit që do të votohet nesër, ju patë mundësi ta ndiqni pjesët e saj më thelbësore. Pra, parlamenti dhe mazhoranca nuk e njeh zonjën Xhaferllari si antare të gjykatës kushtetuese, ndërkohë që i bën thirrje gjykatës kushtetuese me antarët që janë zgjedhur tashmë pas zonjën Xhaferllari që të marrë masat për të vënë në funksion këtë institucion. Natë mirë dhe mirupafshim.